Duke qenë se jemi autoriteti me i lartë kompetent për siguri të ushqimit, ne gjatë gjithë vitit jemi kujdesur që për konsumatorët tonë, produkte cilat ata i blejnë në treg, të jenë të sigurta, dhe ne këtë e kemi arritur, kemi realizu rrëth 76.000 inspektime, janë marrë, nga këto inspektime janë marrë 3.500 mostra dhe ato janë testuar në disa parametra. Dhe në sësilin rast kur ne kemi pasur dyshime të caktuara, me njerë kemi vepruar me ndalim të qarkullimit produktit, pastaj janë ndërmarë veprime tjera ligjore që kërkohen, ulumtimet në rastet e dyshimit dhe varsisht nga konfirmimi për sësilin rast, ne kemi marë vendimin konform ligjit që shë përcaktojnë për natyren e problemet që është paraqitur. Sigurisht nga këto inspektime kemi pas edhe rastet të ndalimit, asgjësimit, dërgimit, fletë paraqitjeve në gjykatë dhe janë mbi 1.200.000 kg litra produktet cilat nga inspektorët janë blersuar që nuk ju përgjigjen kushteve për konsum dhe si të tila janë asgjësuar. Gjitha asgjësimit janë kryjë në prezencë të inspektorëve të agjencisë së ushqimit dhe veterinarisë. Kemi punuar edhe në dy drejtime tjera, që janë baza shëndetit publik, është shëndeti kafshëve dhe shëndeti bimve, dhe edhe në këto fusha kemi treguar shumë suksese duke parandaluar shumë sëmundje, duke luftuar disa të cilat vetëse e kanë prek vendin ton, dhe konform ndërmarjeve dhe veprimeve të shpejta, ne kemi arrit rezultatet e kënaqshme. Është një numër i madh, e inicimeve për fletë paraqitjeve për gjykata, dhe ne pastaj këtë numër nuk po mund ta dim se cilat janë në procedurë dhe cilat nga njerë dhe hudhen poshtë nga ona prokurorit, por ne gjithmonë si pas procedurës në rastet kur një person fizik apo juridik vendos në treg produktet dyshimta, ashtu që është e përcaktuar edhe me kodin penal dhe me kodin civil, ne gjithmonë inicojmë fletë paraqitje për gjykat, pastaj prokurore vendosin në cilën kategori ta vendosë si lënd. Ne, dëtyre jo një është dërgimi deri në gjykat, pastaj gjykata është ajo që vendosë qoftë për tutje apo qoftë për masën, lartësin e ndëshkimit që ndërmer. Faktikisht, krejt trupat inspektuese janë duke ju nështruar një reforme në basë ligjit për inspektimet, dhe edhe agjencia ka pas këtë fat, dhe ne në vitin 2023 kanë kaluar inspektorët sanitarë nga agjencia ushqimit dhe veterinarisë në Ministrinë e Shëndetësisë, dhe aty ka qenë numri më i madh inspektorëve që ne kemi pasur faktikisht. Dhe tani jemi me numër 8 kufizuar, të thotë ashtu kemi qenë me mungesë inspektorëve, kalimi ka bërë që tani jemi 8 me numër të kufizuar, por kemi një marveshje që ata do të nëndihmojnë deri sa ne të rekrutojmë inspektor të ri dhe pastaj ne do të rekrutojmë inspektor të posaçëm vetëm për sigurinë ushqimore. Ne faktikisht kemi me legjë kemi parapom tre llojet inspektorëve, ne faktikisht i kemi vetëm dy, janë veterinarët dhe fitosanitarët, si inspektor të branshëm, i kemi 30 veterinarë dhe i kemi 15 fitosanitarë për gjithë teritorin e Kosovës. Ndërsa në kontrol kufitar i kemi 12 veterinarë dhe i kemi 19 fitosanitarë. Do dhe jemi në të quaj në atë limitin kritik që ne kemi numër shumë të kufizuar të inspektarëve. Sëpse ju mund të imaginoni sa mund të kryjmë inspektime me 15 inspektarë në gjithë teritorin e Kosovës dhe me vetën 30 veterinarë në gjithë teritorin, duke di që thartore duhet a kenë prezent një veterinarë gjatë gjithë kohës sa ato kryjnë therje dhe kjo pastaj e kufizuar, do të faktikisht e përgjysmon ose nga njerë dhe 70% e numrit real të inspektorëve veterinarë janë të angazhuar, sepse asë një therje nuk mund të kryhet në thërtore pa qenë prezent inspektori zyrtar veterinar
i cili e kontrollon kafshën para thejerjes, gjatë procesit thejerjes dhe pas thejerjes. Ne faktikisht e kemi një mbështetje shumë të mirë nga ministri i linjes, ministri i bujqësisë, i cili është angazhuar që gjithmonë të krijojë kushte sa më të mira për një punë më të mirë, e cila gjithmonë përkthehet në shërbime më të mira për qytetarët tonë. Ne kemi ndërtuar zyret regionale dhe presim që gjatë këtij viti të lëshojmë në funksion, janë zyret të reja, cilat janë financuar nga Bashkimi Evropian. Kemi investime edhe në rritje të kapaciteteve analitike, që janë metoda, zhvillimi metodave të reja të laboratorit për kryerje testeve në gamë më të gjerë për parametra më të ndryshëm. Dhe po ashtu, ne gjatë këtij viti synojmë që pas rekrutimit të stafit të ri, ata të trajnohen në hapat shpejt dhe të dalin në teren dhe ne të parrisim frekuencën e kontrollëve për gjithë operatorët ekonomik. Do t'i ofrojmë konsumatorëve, qytetarëve edhe hapësira ku ata mund të kenë qasje dhe të marrin shërbime pranë Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë në objekte krejt ndryshën nga ato që i kemi pasë.